Zbulohet maska që zhduk rrudhat për një ditë. Mendoni se vitet po kalojnë duke lënë gjurmë jo të pakta në fytyrën tuaj. Shumica e grave, por edhe e burrave, pas të dyzetave i drejtohet mjekut kirurg, por në fakt ndodh që disa gjurmë të pakëndshme mundet t'i fshihni dhe me disa përbërës me vlera dhe lëndë ushqyese të jashtëzakonshme. Si limoni për shembull, i cili kur kombinohet me vezën mund të bëjë çudi në lëkurën tuaj. Një maskë e thjeshtë është edhe ajo e të bardhës së një veze me lëngun e limonit. Rriheni mirë të bardhën e vezës dhe shtojeni disa pika limoni. Më pas aplikojeni atë me shumë kujdes në lëkurë, duke ruajtur zonën rreth buzëve dhe syve. Këtë maskë duhet ta mbani për 10 minuta dhe më pas shpëlajeni me ujë të vakët dhe hiqeni me kujdes. Rezultatet do të jenë vërtet befasuese, prandaj provojeni sa më shpejt që të jetë e mundur.